Çmime do vjojnë të mbeten të larta për gjatë gjithë këtij viti dhe për vitin e ardhshëm, kështu paralajmëroi guvernatori i Bankës së Shqipërisë në një konferencë për mediat, ku paraqiti vendimet e Këshillit të Mbikëqyrjes. Çmimet në tregun ndërkombëtar do të vjojnë të mbeten të larta edhe gjatë vitit 2022 dhe vitit 2023. Këto çmime të larta do të gryejnë fuqinë vlerëse të familjeve dhe do të shoqërohen me ngadalësim të ritmit të rritjes në rang botëror. Sipas Sekos, rritja e lartë e çmimeve ka ardhur për shkak të sankcioneve ndaj Rusisë dhe luftës në Ukrainë. Kjo situatë sipas tij është transmetuar dhe do vijojë të reflektohet edhe në Shqipëri. Ekonomia botërore po përballet dhe do të vijojë të përballet me çmime të larta të ushqimeve, të lëndëve të para dhe të produkteve bazë. Këto goditje do të transmetohen edhe në Shqipëri. Nga vlerësimi i bërë, Banka e Shqipërisë gjykon se ecuria e mëtejshme e çmimeve do të përcaktohet nga akuzgjatja këtij konflikti, si edhe qëndrueshmëria e rritjes ekonomike në vend, e cila thuhet se do të vijojë. Ekonomia shqiptare do të vijojë të rritet gjatë vitit 2022 dhe në vazhdim. Sa i përket inflacionit, Genseko deklaroi se do të qëndrojë mbi objektivin e Bankës së Shqipërisë deri në tremujorin e tretë të vitit 2023. Ndërsa norma interesit u rrit me 0.5 pikë përqindje.